أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد I gjithë falëndërimi më absolut i takon vetëm Zotit ton Gjelle Gjelaluhu, madhrisë të ti, lartësisë të ti, përshëndetjet e ti, përshëndetjet e tona, bekimet e Zotit të gjitha të grumbulluara në Zotriju në pengamberve Muhammedin sallallahu aleyhi sallem, bi shokët e ti besnik, bi familën ti të ndarshme dhe bi gjithë muslimanët të cilët e ndjekë rrugën e ti me të mirë deri në ditën e gjikimit. Vëzër të ndarshëm, do të vazhdoj me lejën e Zotit Gjellu Ala në vargun dhe ciklin e ligjaratave mbi shpjegimin e fjales e Zotit Subhanehu wa Teala. Koha më e mirë, koha më e vlefshme e cila do të gjenë njeriu të Zotit vetë të bareke wa Teala është koha e adhurimeve. Ndërsa ndër adhurimet më të mdoja dhe ndër adhurimet më me peshë të Zotit Gjellu Ala është orvatja, përpjekja, djersitja për ta kuptuar fjalën e Zotit Xhelle Xhelaluhu. Nuk ka diçka më të dashur te Allahu te bareke ve teala se sa robi mu mundu me kuptuar fjalën e Zotit. Andaj tek sahabët, shokët e pejgamberit alayhi salatu ve salam, leximi i Kur'anit ka qenë ndarë në dy pjesë. Pra ata e kanë lexuar Kur'anin me dy qëllime. Qëllimi i parë me fituar shpërblimin e fjalës së Zotit. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, duke e lexuar me fitu shpërblimin. Po shpërblimin më të madh ata e kanë pa në mundin për ta kuptuar. Në mundin për ta kuptuar. Për ta kuptuar këtë më thjesht, se me të vërtetë Zoti jon Xhellahu Ala e dëshiron dhe e do kur e sheh robin duke u mundu, çfarë kuptimi ka kjo fjalë? Çka ka dashur me thon Zoti jon te bareke u teala me këtë ajet? Allahu e don këta. Allahu Gjellu Ala e don këta. Do t'i përmendë neve argumentet. Po, duke unizm nga brendia jonë, nëse ti një grup njerëzve, shokët e tu, miqët e tu, e komentojnë fjallën tane, e komentojnë fjallën tane, dhe i gjenë ata duke bisedu për fjallët e tua në mënirë pozitive, çka deshti me thanë, sa fjallë mirë që e ka thanë, nëse ti dëgjon për fjalët e tua duke u vlerësuar në këtë formë, dikush duke ti trajtuar fjalët e tua kështu, me thon sa mirë e ka thon, ç'a deshti me thon, duke të elaboruar, ti gëzohesh dhe nihesh mirë. Allahu xhelali takon shembullin më i lartë. Por Allahu e do që fjala e ti çarkullon nëpër njerëzit dhe debatohet për ta. Ta diskutoj njerëzit fjalën e Zotit te bareke ve teala, sikur që përmendëm ligjëratën e kaluar se Zotit e bareke ve teala në këtë Kur'anin i ka shmang aksidentet, i ka shmang dhimbjet, i ka shmang plagosjet, i ka shmang vujtjet, i ka shmang të qarët. Por shembull, shikoni një shembull të së në cilin djetarët. Allahu Gjellivara kur kun në Kur'an nuk e ka cek vujtjen e sahabeve kur kanë humbë më shokë. Ska, nuk gjenë Kur'an që Allahu i ngushtlon sahabët se kini humbë e kështu me radhë. Mi po nga tjetra anë, shiko, subhanallah, kjo të njëriju shumë më e ranë kur ti dëvdes shoki, dëvdes agja, dëvdes baba, të humbin familjar, nuk thejën kur më, me lojët më të randat plagosjeve, dhe Allahu hiç nuk ta përmend, kur ka zbit shpallë, hiç se u ka përmend, dhe nga ala tjetër, i lavdron disa të tjerë, të shpia, se ata qajnë për Allahum. Se ata qajnë për Allahum. Pra Allahu Gjellu Ala, e përmend këta, se këta ropë të mi, qajnë për Zotin, qajnë për muë. Kharru sujgjeden u abukije, bin sejgjde dhe bin duke qajt. Allah e përmen këta që realisht
realisht, cili lot është më i rëndë? Ai cili ti e ke paguajt me trup, e ke paguajt me plagosje, e ke paguajt me miq dhe dashamir, të sa ti ke humb, apo ki loti i cili të ka dal nga friga Zotit xhallahu ala. Në aspektin e djersitjes dhe mundimit, kjo e luftës është shumë më e madhe. Se sa kjo tjetra kur ti të e lexu një ajet, dhe loti. Kjo ma e letë, këtu ma pak ki se sakrifiku. Po pse valë nuk i përmendë Allahu xhallahu ala? Pse këta e lavdronë, këta nuk e përmendë? Jo që ajë nuk e regjistronë. E ka regjistru te bareke ve teala. A ti nuk i hikë, aja mërë shpërblimi njëriju. Mirë po, neve po flasim pse Zoti nuk e përmendë. Pse Zoti te bareke ve teala nuk e përmendë. Për shkak se te Allahu xhallahu ala vetëm diskutimet e imanit janë të vlefshme. Këto tjerat ku mbesim? Të tjerat nuk përmendëm. Shikoni në surën Yasin, sa për fillim, para se me vazhdu në surën, para se me vazhdu e tek ajetet e surës El Bekara. Allahu Gjellu Ala, në surën Yasin, përmend një njeri të sinë Allahu Gjellu Ala ka përgëzu me gjennet. E kini ndëgjue, lajmin e këti njeriut. Ku Allahu Gjellu Ala thot, pas pe nga mberdhve, diskutim me popullin e tyre, vjen një njeri, vjen një uajë e min eksal medine ti regjulun njesa, dhe nga skajet e qytetit vjen një njeri duke vrapuar. Një njeri, nuk i dhjet as emri, nuk i dhjet as Allah thët regjulun. Dhe edini, pastaj për plasjet i ka thonë dëgjone këto pengamber, këto pengamber nuk lipin levërdi për fitim, veç dojnë me ju drejtuhe në rrugën e Zotit të bare kjo vëtë ala. Dhe Allahu xhallahu ala duke tregu si është duke tregu bisedën dhe llafët e atij, vetëm kalon ku kalon xhennet atje. Shikoni, ju ka thënë Allahu xhallahu ala gjuhën e tij, thot inni amantu bi rabbikum fasma'un. Fjalën e fundit ja u ka thënë, unë i besoj Zotit juaj dhe Zotit tim, andaj dëgjoni mua. Dëgjoni mu, dëgjoni pejgamberët. Dhe këtu ka ardhur në shpjegim se e kanë vrar, e kanë gurzu. Deri sa ka ardhur se njëra kanë rre, pasaj e kanë mbyt. Me surën, me fotografin më të shëmtuame të mbyturit. Mirë pa Allahu xhallahu ala nuk e përmend mbytjen. Allahu nuk e përmend mbytjen. Këtë në surës Yasin, ajeti i 25. Thot fjala e fundit në surën Yasin, ajeti 25 është, i ku mbesuar Zotit juaj, dëgjom një muhe. Pas kësaj ku vjen? Ku vjen mbytja? Zvjen. Qka thëtë Allahu xhallahu ala? Qila dukhulil gjenne. Ju tha ati hin gjennet. Ju tha ati hin gjennet. Djetarët shpegojnë dhe ullumtojnë. Se Allahu nuk e përmenë se e ka vra. E kanë mbyt. Dhe për qëta e ka shtin gjennet Allahu xhallahu ala. Se ka besu, edhe dmi njëherë, qatë dit ka besu, qatë dit ka drujet, qatë dit i ka thënë Allahu xhallahu ala. Mirë, po neve në intereson se nuk i ka thënë e mbytën, se Allahu nuk i hik lajmi. Ajna e ka të regu, pengamberin e ka shpjegu se e kanë vra. Pse val? Për një mesaj. Se vdekja, tortura, sakrifica, lodhja, kjo e normale. Kjo e natërshme. Qa me ta përmend natërshme? Sigur që Allahu xhallahu nuk e përmend kur anësë ju merë një frimë. Në një frimë. Kjo është e natërshme. Pra, Allahu xhallahu ala, e përmenda në ligjëratën e kaluar luftën e Uhudit, ku kanë psu musliman, janë raskapit musliman, me gjithat Allahu xhallahu ala, me një ajet e ka rrumbullu kësua. Me një. Shikone, te bareke u te ala, ka thënë, innehum je lemune kema te lemune. Edhe ato kanë dhimbje si ju që kini dhimbje. Kumbetën Hamza, sahabët e tjerë, kumbetën këto. Jo. Innehum je lemune kema te lemune. Edhe ju, edhe ata dhimbje kini. Sa i përket dhimbjes, edhe ata dhe ju. Allahu xhel nuk mirët me këta. Mirë po, e shofmi Allahun te bareke ve teala se e përqëndron ajetet në çështjet e imanit. Në çështjet e imanit. Andaj, këta du të me kuptuhe në Kur'an me rëndësi se Kur'ani Allahu xhelu ve teala dëshiron ti me të ndërtu një mentalitet të caktuar. Ku po dojna me dal me këta?
Sikur që e përmenda, pejgamberi alayhi salatu sallam ka thënë, ummeti jam se le një punë, nuk e le. Ajo është kufër. Ama ajo, ummeti jam nuk e le. Dy punë si le, njëra prej tëre, që a neve për na intereson. En njaha, vajtimi i të vdekurit. Pra vajtimi është kufër, ka thënë pejgamberi sallallahu alayhi wasallam. Ummeti jam nuk e le, kufër i vogël, normal, kemi spjegu në akide, sa është kufër i vogël. Mirë po, qka në nënkupton kjo? Qka në nënkupton? Se shëriati i Zotit, aqë largë ka shkue, që ti nuk guxon me vajtu kaderin e ndodhur. Qka, nuk viktimizohet besimtari, më ka ndodhë, e kështu kur ka ndodhë, e ashtu, e kure në goditi kjo, jo, shu besimtari s'ka. Qka thot besa? Inna lillah, të Allahut jena, o i lejhi raji un, të Allahut kena me shkue. Pra, vazhdo. Vazhdo. Gëse sot e kemi një tem, të inna ledhine keferu, për plasja e urrave kaderik me urrat shëriatik. Njën nga meselet më të rëndësisht me të fes, për plasja e urrave kaderik me urrat shëriatik, ku një numër i madhi njerëzve vujnë nga mos kuptimi i këtëre meseleve. Andaj, këto që ka i përmenda, që Allah nuk i përmend këtë dhimbje. Nuk i përmend këtë dhimbje. Dhe jo që i kanë hikë, vë ma kena rabbu kënësie, Zotit nuk i hikin vallaj asë një dhimbë. Asë një dhimbë. Kemi përmend në surën Merjem, ku Allah u gjelluar e Merjemën në telashët matë mdoje i ka thonë, fe huzzi i lejkë. E nëkhle me bar me, a i dini qëfar dhimbje ka po sot lezer ajo, Allah i ka thon Betul, i ka thon Tahira i stafeki të ka zgjedh Allah e pastër e ka ngrit mbi grat e njerëzimit ka hik prej popullit vet, gruje barën me veti ka thon Allah në ka kazu shapëthot ajo ka thon, o e mjera unë të kisha vdek a ka maran Me gjitha ta, kur ka ardhë ruajtja e rendit univerzik, se risku nuk përfitohet pa djersitje, qaj ka thonë, huzzi i lejki e nëkhle, të sakët a lejki rutaben gjenije. Ka thonë, dreve këtë hurmë, dëbin tije hurma të freskëta. Dreve pak, mëshoj pak, qa mundet gruja me dritë? Qa mundet gruja me dritë? Jo, për ta kuptu këtë mesele, se sa mundet gruja me dridh një hurm, hini sot, shfizën e botën e internetit, dhe shikone se si nxirën hurmat, me asi tonelata fuqi për ta dridh mirë, e për ta për dra, pa allohu, dikun tjetër dhe me mëria, e ka ditë se mërjenja s'ka fuqi, mirë po, huzi, dridhe, se pa e dridh hurmën, pa e lëviz hapin, pa dal prej shtëpisë, pa e bo një hap, pa e bo një mundim me uzu e me trullosket, me vrapa këtë mendje, Allahu Gjelluar nuk ta jep dhe nuk e prisha i ligjën të bare kjo vëtë e ala. Andaj, Korani shikon me dëngrit në kuptimin e ligjeve univerzike. Dënë me të regu që disa qështë janë normale, ka vdek, që është për Allahu në vdekja. Shikon, na kure shikon e pjanës tonë, ajo shumë e dhimshme. Gjemi humë një dëdashër, një mik, një ngushlus. Mirë po të Allahu Gjela është proces. Sepse Allahu të barë kjo vëtë e ala, nuk ka emocion si na. Ajna ka kriju për një, që kërë ka thonë Ibnul Gjauzi, Abdurrahman, Ebul Faraj, Ibnul Gjauzi, kitetar i madhë. Ka thonë, hajde të regomni ju të menqërit, se kush e kupton krijimin e shëmtuar të një fëmiju të na që quat i pafajshëm. I shëmtuar, i mungojnë në gjimtirë, së mundet me e bo halin e vetë, së mundet me akri njevojat vetë vetës vetë. Hajde ka thonë ju të menë qërit, shka mirëni me se na i dina logika, apo me arsye i kuptojmë sendet. Shpjegojmë anë i këta, shpjegojë pse Allah u gjerë e kryon të shëmtumë, dëherësën e këshirë, dëherësën e këshirë. Andaj, të qështje e kaderit, është vetëm besimi. Dhe në nështrimi dhe bindja ndaj urcis, drejtsis, rahmetit, ilmit të Allahu Gjelle Gjelaluhu. Kjo si parathonje se
Zoti Jon Gjellu Ala, që po dhe me thonë? Në këtë Kur'an, nuk i registron qoshët, nuk i registron të nadi qka shumë e madhe, pa dhe nuk i registron. E ti dhujë, subhana, pëse se ka registru? Se të na është e madhe, të aj ka trajtim tjetër. Po kështë kjo sa e madhe ka qenë? Hamza ka qenë shumë i madhe. Shikoj që ka ndodhë me ta. Pejgamberi alayhi salatu wassalam s'ka mujt me pa Wahshijun mas ja bo musliman, ka thonë si të munësh më zumdil për para. Se më ki vra agjën, unë jam njeri. Me gjitha ta Kur'ani nuk e registron. Pse? Për t'ju thonë njerëzë një meselë të madhe. Të mëlojat të ju, si janë të une që ashtu? Të mëlojat se atje tash ai Allahu e din çfarë problemi ka. Allahu e din çfarë problemi ka. Andaj ju e dini se Allahu gjatë që ka trajtu të vdekurit e muslimanëve në Kur'an. Belhum ahya. Ka thënë ata janë të gjallë, shkurt. Walakin la të fëhmon, la të aqilon. Ka thënë ju se mirë një bashkë këta. Ju s'kini. Nuk kini mundësi me e kuptu këta. Andaj kjo është si parathanje se në Kur'an nuk ka mundësi, sikur disa njerëz, a është kjo Kur'an, a është kjo Kur'an, a është cigari janë Kur'an, a duhanin Kur'an, a është droga Kur'an, a këtë janë Kur'an lezër. Nuk ka diçka që ka mirë, po Zotë i onë të barë dhe kjovë të ala i trajton meselet e mdoja. Pe përmeni këta, për me banalizuat kërkesën e njerëzve, pëse se ka përmeni këta? A nuk e ka përmeni vdekjen e matë mirëve për njerëzve. A e dini sa pejgambert janë vrarë Allahu si ka përmeni Kur'an? Nahnu na'lamuhum, ka thonë na i dim ata. Pejgamber ka ndonë transmetime se në ditë i kanë vrarë në Izrael pejgamber. Mirë, Allahu s'ka përmeni ato. Ka thonë disa ti kemi kallëzu, disa jo. Çka po të vinë ti ata? Andaj duhet me ditë se me çfarë libri kena punë. Me librin më madhështor, fjala e Zotit xhelal xhelaluhu. Andaj fjala Allahu xhelal nuk kuptohet ç'i mendojnë ana. Fjallë, vallaj në njëri së në mërrash pa e kuptu, pa e lezu librën ditë rëherë. Vallaj ka libra prej muslimanëve, që shë janë i bënkajim e lëgjauzije, e shekhu l'Islam në Tejmije, e libra të mëdhoj prej djetarëve kolos të dijes, nuk i kuptën pa i lezu disa herë. E ajo është njëri prej njerëzve. E ku më fjalla Zotit Gjelle Gjelaluhu. Andë shikoni, Allahu Gjelaluhu me këtë Kur'an, ja ushton imanin besimtarve, po me të njëjtin Kur'an ja ushton mosbesimin mosbesimtarve. Andaj ka thënë hasraten alel kafirin, është mundim dhe tundje dhe tortur për jo besimtarin. Pse vallë? Së në kap ma dha arad Allahu bi hadha mathala, do të vim kur ata kanë me thonë çka deshti me thonë Allahu me këtë shembull, se kuptojnë dhe ki mos kuptim i shkakton tërtur ati, që ka dash me thonë, Zotë i unë gjellewala. Kemi ngellë të fjallë Allahu gjellewala, inë lëdhina kafaru, se wa unë alejhim, e ndartëhum, emlem të ndirëhum, la ju minun. Ata zëtë kanë bo kufër, është e barabart për ta, i qërtove apo nuk i qërtove, ata nuk besojnë. Khatem Allahu ala kulubihim, Allahu i ka vulos zemrat e tëre. Wa ala sem'ihim, dhe dëgjimin e tëre, wa ala ebësarihim gjishave, dhe në sytë e tëre ka vendos perde, wa lahum adhabun adhim, dhe ata ka një dënim të dhëmshëm, një dënim shumë të ranë. Dhe përmendëm se këtu meselja e parë e cila neve duhet të trajtojmë është se Zoti Jon Gjellu Ala kur fletë për besimtarë të regonë që kanë besu. Kanë besu gajbin, janë të devotshëm, falin namazin, japin zeqatin, e besojnë ata që të ka zbit ty, që të ka zbit parateje, i besojnë librat, i besojnë akiretin, me gjithë shka që ka në akiret, dhe janë në udhëzim të Zotit të tyre, dhe ata dhe të shpëtojnë. Prej këtu, Allahu kalon të jo besimtarë, dhe ata nuk i cilëson. Nëse pitë dikush, këto janë ajetët e jo besimtarëve, e shka s'kanë besu këta, që s'kanë besu, që thamë, kanë thonë djetarët. Mosbesimet e tyre janë të ajetet e para. Pra gjithë shka që kanë besu besimtarë të në kundër të njën ata.
Ata s'kan besu gajbin, s'jan të devotëshem, nuk e fali namazin, nuk e japin zeqatin, nuk i besojnë librat, nuk i besojnë pejgamberin për para, nuk e besojnë ahiretit, nuk janë udhëzim, nuk do shpëtojnë. Inna ladhina kafaru, kështu kuptohet. Këta të zë. E Allahu çka kallëzon të këto ajete? Të regon nga ka ardhë gjendje e tëre. Të regon shkaqet dhe gjendjen momentale të atyre. Cila është gjendja momentale? E endhërtehum, em lem të ndirhum le minun. Qërtove, si qërtove, ata zbesojnë. I qërtove, i alarmove, ja u tërheqe vërejtje, nuk ja u tërheqe, ata nuk besojnë. Pse? Khatem Allah. Allah e ka vullos këtë qështje. Allah e ka vullos zemrat e tëre, dëgjimin e tëre, ka vendos perdën e shikimin e tëre, dhe ata kanë një dënim të dhemshëm. Këto është një meselit të sënë e ka përmend djetartë, e që neve duhet të përmendmi, se shëriati, shpalja, është në gjuhën arabe. Arabët, kur kanë folë me këtë gjuhë, kanë pasë domethënie këtë fjalë. Djetarë thojnë, a i ka bartë Kur'ani shprejet e arabëve në domethënie të reja, apo i ka kushtëzuar ato, i ka vendosë në rrethanat e saktuara, ka polemik në mesin e djetarëve. Më e vërtetën këtë mesele, të sërën kanë shku një numër i madhë, i njerëzve të mdhej, si shohë Shejhul Islam Ibn Tejmije, Ibn Qayyim el-Gjauzije, Imam Ahmedi, e shumë prej Imam Shafi'iu, ka thanë, jo, Allahu nuk i mohon shprejet, edhe nuk i merë prej gjuhës arabe mi kalun, do me thanë një të reja, po i le ato që ishë janë, dhe i përkufizon. Dhe i përkufizon. Për shembull, zakonisht, kur i shpjegojnë mu fesirun, inë lëdhine keferu, kufër, qka është kufri? Thojnë kufër, do me thonë mbulim, me mbulu diqka, dhe me mshef diqka. Dhe ata, këtu vend kjo meselë, qka në duhet? Nga se gjehmit e ndryshëm, kërë e kanë morë, kanë thonë, Allah në ka full arabisht? Po. Hajde i qelmi fjallort, edhe e këshilmi qka pëthet Kur'ani. A kjo nuk është regull? Kjo nuk është në regull. Pse valë? Nga se neve, Kur'ani në i shpjegon e që ka doshtë me thonë. Për që mund një shpreje, në esenë, sigur fjalla kufër, ka thonë është mbulim. Te ata, gjdo kush ka e mbulon të vërtetën, është jo besimtar. Po nuk e mbuloj, po nuk e mbuloj, nuk është besimtar. Nuk është, andaj pasaj ka ndalë. Ki nuk është jo besimtar, se ki s'pë mbulon. Ki e beson Zotin, mirë po ka të lashe tjera. Dësa tjene dhe ato të lashe, prej kufriateve. E vërtetën këtë qështje, ka ndonë djetarët, është, se Allahu e merë shprejen dhe e përkufizon. Neve prapë themi, kufri është mbulimi të vërtetës. Mirë, po kur dikush e mbulon, qka e ka për qëllim? Me refuzu. Kur dikush e mshef, diqka. Pse e mshef? Që të mohohet ajo, që mos të besohet ajo, që të përgënjështrohet ajo. Pra Allahu gjelluar e merë shprejen esenciale, që të mbulon kufr, mbulim. Qka mbulon këtë rast në shëriat? E mbulon besimin Zotin, besimin pejgamber, besimin ahiret, në adhurimin e Zotit e barë kjo vëtë ala. Që do me dhonë se nuk kontradiktohet aspekti gjuhësor me aspektin shëriati. Kjo është meselë shumë rëndësishme. Se valë, namazi. Apo, ka sufit dhe fraksionet të ndryshme të sufive, të dërvishave. Që ka thonë, edhe na falmi, ama jo si ju. Se valë, se dhe në ka thonë Allah, e kimu s-salat, e tu zeka, jap në zeqatin. Qa dhe më dhe sale? E qenë në fjallorin. E qenë në fjallorin. Qa gjenë fjallorin? Sale, sale rëgjull. Ka fa njeri ju, ta bje kuptimin e parë, është mulut, mutlakut dua. Duaja e përgjithshme. Thot, shiko, Allah e ka për qëllim, ti ta lutësh ata, në një formë apo tjetër. Dhe, mos ingushtoni format e të falurit në një metod të caktume. Pra njeri ju e lutë me zemër, me bamirësi, e kështë me ratë, dikush lutët kështu, dikush ashtu, mirë po jo si kur ju në mënyrë të veçantë që fillon me tekbir e mbaron me teslim, jo. E që i thonë mineve? Jo, kjo është khuruj, dalën nga shëriatë dhe fjara salatë. Pse, nga se Allah e ka morë shprejën salatë, dhe ajo mbanë mbrenda vetës lutje, mirë por kjo lutje banë formën e veçantë, sepse ka thonë për nga mberi alej salatë e selam, sallu kemara e të muni u salli, falnu që shini të mpa mu të falë, falnu që shpëm shif një muë duke falë. Po kjo qka rizikon që kjo mesele? Se duhet edhe të krishterit mi thonë për falët. Sa e dini krishtert arab, në e namësu me këto tonë, mirë po krishtert arab kur thojnë e në të shku e në kisha, e që ka thonë, në salli.
E na du shku mu fal. Nu salli, sallejtu. Thojnë, kesh në kish dhe u fala. Dhe po e bartë në aspektin gjusor, ti duhesh me shtin ajet. Jo. Aj nuk e zbaton ajetin e kimu sale. Pse val? Nga se e kimu sale, fal në namazin, bartët në kuptimin e hadithit, fal në qish po fal në une. A kuptu? Këtu e ka përkufizu. Këtu e nuk duhet zgjeron. E tu zeke, jep në zeqatin, e merë fjallën zeqat. Qka dhe me thonë, zeke, ju zeki, me pastru diqka. Mja hek bërlogin diqka, që kjo e zeqat. Gjuhë në arabe, kërë i thujtë, zeki hedha, pastruje që këta. Pastruje që ta. Mirë për fjalla zeqat, a kontradiktohet ma ta që e kërkon Allahu për pasuris? Jo. Sepse, ajo e pastron pasurin. Ajo e pastron pasurin. Këta fraksionet e ndryshme, kërë e përkuvizojnë në aspektin gjuhësor vetëm, dhe nuk e morin shëriatin parasysh, që ka thojnë, shiko, njëri ju në një forma po tjetër e jep zeqatin. Nuk është kusht me edhan atë pjesën e caktume të nisabi që ka ju e ceknin me hadithe. Apo, pse val, kur ti kujtohë do njëherë jep, dihman, apo, jo, ne i thëmi, e tu zeke, jep e zeqatin vetëm që shë ka dhanë e ka kërku për nga mbeli alai salatu selam. Kjo është meselë shumë e madhe dhe zërë. Pse, nga se Shekhul Islam ibn Qayyim el-Jauziye thot, mas shumë t'i qka luhet, luhet me terme. Mas shumë t'i qka luhet, luhet me terme. Kuptoni terme. E merë një terme dhe luhet me ta. I bartë dhe me thani qka si bartë ajo. Edhe atër bartë, loj me ta. Shikoni në Sahih Bukhari, qka thot për nga mbire alai salatu selam, ka me arë prej umetit tem, disa njerës, jes të hillune, el khamra, kanë me bo halal alkoholin. Mirë po, ku e rreziku? La ju se mune ha bismi ha, nuk e quen me emrin e vetë. Pra e qunë, që qunë, verë, pije, shëshërore, romancë, dashuri, apo lidhje, kërkimi fatit, kërkimi bashkëshortit, e zbukuron dhe e rëndon me terme të zbukuruara, e gjitha jo nëse e këthen shëriat del, zino, mi po ty qudit është batë terme të mdoja, që atët për nësëm, i androjnë emrin, pro ndryshimi emrave qenë ka prej shejtanit, apo ndryshimi emrave është prej shejtanit, andaj kjo meselë shumë e madhe, andaj Shejhul Islam të imije, vlezër, unë e këtu ja umora juve, 27 minuta për këtë meselë, Shekhu Islam ibn Taymije ka të shkruar libër për këtë meselë. Emrat, el esma, emrat, që shbohet loja me emra. Nga se neve ku dvim të ajeti Zotit të Bareke wa Teala, wa allama Adem el esma, dhe Allah ja ka mësu Ademit emra, gjithçka ka fillu prej emrave. Dhe Allah këtë universë ka kriju me emër, me fjalë. Kun, bohu, dhe është bohu. Me fjalë. Dhe qysh i kuptojnë a fjale, sa ma afërt vërtetës, qysh do të vim të kjo allem el esme, është meselë shumë e rëndësishme, qështja e aklit, mendjes, e egziston dhe një loj logike, subjekti veçant, e cila dimi matë, kur ti hedhës të ati kalkulime, aj me fuqin e vetë, pra, imaginohet një loj mendje, e cila është një loj qenje veçant në një njeriun, edhe ajo mendje, kur t'ja hedhë sendet, i kalkulon që ashtu dhe të qetë rezultatet hak apo batil. Apo, kjo nuk eksiston, gazet. Kjo nuk eksiston. Ata mundohen me shfaq kështë eksiston. Pra ndaj, ato thënë, gjdo sa në kuptohet me mendje. Ma qëtë mendje tamam. Pos ma qiti, po ma nëzirë, diçka tjetër. Andaj, Kur'an e lufton këta. Dhe i thotë, laj akilun, s'kuptojnë ata. I e gjhelun, kanë gjehel, që është dhe të shofëmi. Ando kjo është një meselë shumë e madhe, nga se ka lidhje me imanin. Kjetra prej meseleve, që ka përmend djetar në këtë mesele, se inë në ledhine kefaru, Allah u fletë për qafirat në esencë. Dhe këtu e një mesele tjetër, se në Kur'an, kur përmendët fjala kufër dhe shirkë, gjithmonë Kur'an e ka për qëllim të madhin. Zvjen Kur'an i vogli prej El Fatiha,
del kul audhu bi rabbin nas. Nuk vjen Kur'an shirk edhe kufër i vogël. Ska, kretë është i madhë. Pse valë, thënë djetarët, se Kur'an i flet vetëm me qëllime, objektivat kryesore, synimet kryesore, dhe me detalet mirët kush? Sunneti pejgamberit sa sallam. Andaj ti nuk gjenë Kur'an qysh falet namazin. Me gjithë është qëllim, vepër shumë e rëndësishme. Vepër shumë e rëndësishme. As nuk ka merë një tekbir, as nuk ka lexon e Fatihan, as nuk ka detaje me rënd të shehut. Apo, mi po përmen qëllimet. Por që më dhe përmen, jes gjudum, bjën sejde. Së është një prej qëllimeve kryesore të namazit. Mirë po, e përmen si loj në nështrimi. Mirë po, nuk ti përmen detaje. Andaj, kjo mesela tjetër shka e nxerim nga kjo mesela, se në Kur'an, gjithmonë kur ta lexosh kufër, innal ladhina kafaru alladhina ashraku, ze do kan bosh shirk, inna allaha la yaghfiru an yushraka bi, allah nuk e fal ti bosh shirk ati, gjithmonë ka për qëllim të madhin, jo të voglin. E ka për qëllim të madhin dhe jo të voglin. E ku vjen i vogli, shirki i vogël vjen sunnet. Vjen në sunnet. Për shembull pejgamberi alayhi salatu wasalam ju thot grave, ju bani shumë kufër. Ja rasulullah, je këfur në billah, bojnë këfur Allah, o tha la, jo. Qa bojnë? Je këfur në l'ashir. I bojnë këfur burrit. Dhe më thonë, kjo nuk e ka për qëllim të madhin. Vajtimi nuk e ka për qëllim të madhin. E kështu me radhë prej. La tërgji u ba'di kuffara, mos u këtheni pas meje qafira. Jetë dribu, ba'du kum, i kabe ba'd. Mos u këthenu pas meje qafira, duke im shunja një tjetërit në qafa. Thotim në Haxheri, nuk e ka për qëllim kufrin e madhë. Për ndryshe, ishkon Aliju dhe Muaviju, kafirajni. Po pse thotë përësëm, latër gjuhu ba'di kuffara, shish preja, mos u këthenu pas me e qafira, kuffaran. Mirë po djetarë kanë thonë, ej, ke halihim, si kur gjendja qafirave, që goditën me zveti për kote kote. Ama, pra, dë njerë, sunetje përdor gjendje në qafirit, ama nuk e ka për qëllim me thonë qafir. Për ndryshe, kish me qenë, vrasjene me sahabeve, kufër, ama nuk është kufër. Pra është për njësim, Allah unë arrujtë. Andaj, kjo është një mesej që e kam përmend djetartë, se njëriju nuk gjenë në Kur'an kufër dhe shirk të vogën. Të gjitha janë të mdhej. Të gjitha janë të mdhej. Kjetra mesele, e që është mesele shumë e madhe, ndoshta meriton ligjërat të veçantë, a është mesele ku thëtë Allahu Gjelluara, sewaun alejhim. Barabar është për ti, i qërtove si qërtove, zbesojnë. Këta jetë e përdori njerëzit shpeshherë për t'i lanë obligimet shëriatike. Ku djetartë kanë qërtu shumë, dhe Ibn Kathiri ka përmendë dhe Ibn Qayyim el-Jauzije, se kjo ajet nuk guxon të bëhet argument për braktisin e davetit. Pse, sa Allah ka thonë zbesojnë ata. La ju'minun. La ju'minun. Dhe Allah, shikosh këtët, ndash i thave, ndash nuk i thave, a i zbeson. Mirë po këtu është belaja. Këtu është belaja. Djetarë kanë thonë, kjo ajet nuk guxon të mirët pretekst dhe premis dhe parathanje për të ndërtuë rezultatin i cili thot, e, ti këshire vetën, a i le të këshire vetën. Sa Allah ka thonë, le u minun, nuk besojnë. Dhe djetarë këtë mesele përmenjën minjëherë në surën Bakara, nga se tu nëse lëshitët, rëshitët meselet tjera ala ma shumë. Pra, a guxon të braktisët davetit se Allah ka thonë qafira zbesojnë? Jo. Me argument se pejgamberi alayhi salatu wasalam nuk e ka kuptu qashtu. Nuk e ka kuptu qashtu. Ka vazhdu me thirje. Ka vazhdu me thirje. Ju e dini pejgamberi alayhi salatu wasalam fëmijën e jehudijës në shtrat të vdekjes. Ka thonë eslim, thuje shahadetin dhe e ka pranu islam. Dhe njerëzit më të mëdhoj që e kanë luftu për nga mberin alayhi salatu wasalam e kanë pranu islamin ka fundi. Si për shembull, Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid. Këtu te Walidi. Walidi është baba i Khalidit. Walidi Utba Shejbe. Emra të mëdhoj qafira. Do të përmend me këtu të emra e emrave kur jena në ligjërat të veçanë, me lejnë Allahu Gjellu Ala, se sëfar ndikimi ka emri, Walid,
se emrat e tyre kanë qenë shkas me, për me humë luftën. Kanë qenë shkas për me humë luftën. Dhe çështja e emrave është gigante, çështja e emrave është shumë e madhe. Çështja e emrave është shumë e madhe. Mirë po këtu te preteksti ajetit për me morë për me lanë davetin. Khalid ibn al-Walid e pranon islamin në vitin e 8 të hijrit. 8. Pra 2 vjet me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, veç 2. Amr ibn al-As. Amr ibn al-As e ka pranu në vitin e 8 të hijrit islamin të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Dhe thot prej se ka është faq pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, Amri, hadithin sa i muslim. Prej se është faq pejgamber. Deri ditën që e kanë pranu islamin, kanë vazhdu ta urrej si kërkan tjetër. Dhe kanë vazhdu për me mor hapa për me vra si kur kërkan tjetër. Amr ibn al-As. Pra, sa vite ka punu Amri për me luftu për nga mbedin sallallahu aleyhi sallam prej vitit të shpaljes? 21 vite. 21 vite ka vrapu. Jo ka mendu vështë me dhonë, kam qef me vra. Jo kështu. Jo ide. Vrapim. Thot kam vrapu me vra me mbit për nga mberin sallallahu aleyhi sallam. Deri sa Allah thot e ka qelë këtë gjoks për me pranu e fejen të kaj. Sikur për nga mberin sallam të kishë punu me këta jetin se ata zbesojnë, a kam, ka qafir, nuk vrapon për shërën e muslimanve. Po me vrapu për me vrapu për nga mberin sallam më shërën maj madhë, kufri maj, s'ka për të i ti kufr. Me vrapu për nga mberin e Zotit Gjellewala, ma të mirin për i tëre. Me gjitha ta, Allahu te bareke ve teala ka thënë la minun. Ata nuk besojnë. Çish kuptohet kjo ajet, do ta shohim. Ebu Sufjani. Kur e ka pranuar? Kur ka ardhur pejgamberi me fuqi? Ahlu Mekka, kur e kanë pranuar? Idha ja nasrullahi wal fath. Kur vjen ndihma e Zotit xhallawala dhe shlirimi. Ata ra kanë pranuar. Ahlu Mekka. E kështë me radhë, e krime, e shumë e emrat e njohur në historinë e muslimanëve, se si sahabët kanë qenë në gjendje të rrezikshme, me gjitha ta, Allahu Gjellolja ka ndryshu gjendjen. Kjo që në në kuptën, djetartë e kam përmen një regull, këta kam përmen një më kajim, el gjauzije, la je gjuz, e ju të khadh, el fi'lu l'kaderi, hudjeten ala tërki l'fi'li shërhi. Kjo është shumë e madhën nësër, nga kjo ajetë. Nuk lejohet që të mirët ligji univerzik argument dhe pretekst për braktisjen e urrave shëriatik. Edhe njëre për sëris, pasaj i bidi sa shembuj për ta kuptue. Nuk lejohet ligjin univerzik me morë për argument, pretekst për ta braktis urdin shëriatik. Për shembuj, me thonë, ky a mos besimtar. Ki, për këta ka thënë Allah, laju minun, zbesojnë kur, kështu që, s'ki nevoj me thirket. Jo, Allah nuk po do me thënë kështu. Allah u gjelon në asprovon neve me boda vetë, nërsa nga ona tjetër ka thënë se disa prej tëre kur s'kan me besu. Pale që ka me i pru, kush e di qëfar argumenti, wale u gjitë bi kulli ajetin, ka thënë Allahu Gjellë, nëse gjdo ajet ja ube, la jetë të bje unët, ata zëndjekin tyje. Andaj, nuk lejohet me i morë ajetet univerzike, faktet univerzike, për t'i braktis urdrat shëriatik. Kështë ka në në kuptonë? Që nuk lejohet ajtë cili nuk lëviz për t'u pasuru, mu argumentu se shëriat, ka deri, ka dashtë qështu. Apo, nuk lejohet me menduë dështimin e muslimanëve, ka deri ka dashtë qështu. Jo vlezën, a e dini ju se musliman kanë mri që këtë gjendje me dy qështje, aspektin kaderike dhe aspektin e braktisës shëriatit. Gjithmon ulemat e elisonetit thojnë, kanë mri gjendje muslimanëve këto se ata nuk i kanë zbatu urat e Allahot. Si kur të këshin zbatu, kishë mendohet qështu. Kështu që neve nuk në lejohet shumë me trokit në qështën kaderit. Qështu ka dasht. Pra si kur li alojnë fajnë në Zotit të Bareke vë Teala. Njëri ju e lesh pasha fajnë Allahu Gjelluala, pa thonë aje ka fajnë. Pse dhe qështu ka dasht Allahu Gjelluala? Asni herë. Andaj djetarë kanë thonë,
se nuk lejohet me morë këtë ajet për me praktis davetin, nuk lejohet me e u argumentue me dështimet tona se ka deri ka dash. Por shembull, thëtë Allahu Gjelluala në surën Yasin. Thëtë Allahu Gjelluala në surën Yasin, ajeti i 47. Shikone si kam përplas jo besimtarët në të kaluarën urdhin univerzik me urdhin kaderik. Dhe kjo argumenton se çdo njoni i cili e lan, e justifikon, e arsyeton dështimin e vet, rëshitjen e vet, gjunajin e vet, çdo sen që është humbje, disfat me kader, ai rrezikohet me këtë jetë. Qoftë edhe pjesërisht. Çka thot Allahu xhallahu ala? Wa idha qila lahum, e kur ti thuat atyre, enfiku mimma razakakumullah, e jepnin nga jo qka Allah ju ka furnizue. Kjo është urdhë shëriatik. Ku shkruun që me dhanë? Në shëriat. Jepnin nga jo qka Allah ju ka dhanë. Kale ledhine kefaru, than jo besimtarët, të cilët kanë bëhë kufër. Qa than, e nut të imu, men, laushe Allahu et ameh, ata ushqejmë ata i cili si kur të donë të Allah e kishë ushqi. Këtu kujt për jalefajnë që fukaraj është fukara? Zotë i Gjellë Vahara. Allah për dhëtë, jepnin nga jo që i kimi dhanë. Jepnin nga jo që i kimi dhanë. Nuk lejot me dhanë, leqojnë të punoj e ki. Leqojnë për, pse s'ka ki? Allah ka dashë është nuk i mukan. E beden, asë njëherë. Që ka dhëtë Allah u Gjellë Vahara? In entum illa fi dalalim mubin. Ju jeni në një dalal të qartë. Kjo ka di kuptime. Ata kanë thonë se urdhri juaj për të dhënë është dalal. Apo se ju me këtë mentalitet jeni në dalal, se ju nuk e kuptoni urtësinë e Zotit xhallahu ala. Pse e ka vënë fukarën fukara? Për ti me të këshir, a ki me thonë me dashur Allahu ushqejnë ata? Këtu Allahu xhallahu ala na sfidon neve. Na sfidon. E bjen një ligj univerzik, edhe çet ti aty në val, edhe dil pi aty. Dil pi aty. Ti çka thu? Me pasdash Allahu më gjithë nxerë. Jo, Allah po do me lëvizin tanë ti me dalë. Allah po do me djesin tanë ti me dalë. Allah u gjellohala po do ti me të pa me lëviz të dalë. A i mundet me nxerë? Nuk kemi dëshim në ata që Allah u gjellohala mundet me nxerë. Allah mundet me ba dhe ti për mbi uj me hecë. Allah u gjellohala mundet me zbit djelin tokë. Allah u banë qka doja, anda nuk përzimi të kjo. Qiko kjo vlezëra shumë e rëzikshme. Kjo shumë e rëzikshme. Për shembu, neve, shpesher, kemi ignorancë, kemi padije. Dhe kjo padije na torturon. Shka dhe në Ibn Qayyim el-Jauzije, smundja më e rëndë nuk ka dhimbje. Ajo është gjehli. Ignoranca. Ska ignorancë që ankohet, oh, sa të më dhimë qëtu. Pse vëllat të dhimë? Shumë se më të ditë. Ska kështu. Po, dhamja të më dhimë, koka të më dhimë, veshja të më dhimë, po. Mirë për me gjithë, di kanë të anku, shumë kam dhimë se se më të ditë, ska kësi. Po kjo është univerzike, apo? Kush e ka po gjahilin gjahil? Zoti. Realisht, Allahu xhallahu ala. Ai të kanë dhënë pi barkut tan, la ta'lamuna shay, as dini kur gjah. Wa kana al-insanu zaluman jahula, njeriu është zullumqjar, ignorant. Kjo është kaderike. Allahu ka caktuar kështu. Mir po, çish e ka, çish don Allahu me rregullue këtë çështje? Pra Allahu të ka bën ignorant me vetë dikush. Po ki ka me të ignorant. Ki nuk ka me të ignorant, qashtu ka qenë. Se me met, do me thonë muërvat, pastaj me met. Po ki nuk ka me të, ki qashtu ka dalë. Allahu na ka nxjerrë prej barku të ignoranta. Mirë, Ibn Qayyim el-Jauzije që ka thotë, Allahu ka kadere të cilat donë mi regullu me shëriat. E shëriati, ose e zbatohet, ose nuk zbatohet, këta ta kalon tyje. Mirë, Allahu të ka qitë prej barku të ignorant. Qysh me regullu këtë ignorancë? Ka thonë, ikra bismi rabbi kelledhi khalak, ledzo me emën e Zotit tantë. E nëse ti nuk ledzon, a mund është me fajcu ata? Jo. A mund është me thonë dikush, po pëse së më kanë dirë, pëse së më kanë dirë mu e Bubekër, në dije, pëse së më ka po me dijen e Muhammedi s.a.s. A i ka dashtë me sprovue. A i ka dashtë me sprovue. Sikur Isis a.s. kër i ka arë shejtani në formën e njeriu dhe i ka thonë, a po thujë gjithë send me kaderin Allahot? Po. Ka thonë, shka thu me hipi që ti vendit të lartë dhe me këci me kryje? Nëse e kam nesër me vdej, ka vdes sot? Qa i ka thonë? Ka thonë, Allahu, neve në sprovam, jo ti Allahun.
Ti së nësë pravonë Allahun, ki me vdek. Ki me vdek. Andaj, Allahu në ka bo gjahila kër kemi dalë prej barkut. Kur gjazdi? Apo, menzi se e shqiptan fjallën babi, mami, laps, fletore. Menzi, mas dojsa viteve. Mirë pa lejot me thonë, ki kam bejë qështu? Jo, se Allahu në ka dhanë urtër. Andaj, kjo është meselë shumë e madhe, vlezër, mos përplasje e urdhrave univerzik me urdhat kaderik. Shkimi përmejnë neve në ligjerat, a lejot me lanë këtë fajt iblisit. A i ka fajt, realitet. Ketë kjo të lovi që ka të ndodhë, ketë kjo që regullim prej kufrit, zulumit, krimit, mos regullimit të tokës, fesadit, që ka ndodhë në tokë prej fesadit, ku që odhejsh këta, e dini? Iblisi. Iblisi. Ajo dhe e qëket. Allah dhe ka ka zonë Kur'an. A duhën mubin, armik i njerijut i qartë. Mirë po prapë se prapë ti nuk të ka arsjetu, nuk të ka arsjetu nëse ti bje prej e ti dhe viktime ti. Jo, ka thonë se të kumbëdhon mendje, si, vesh, perceptim, liber, pengamber, legjerim. E kështë me ratë, se si kështë vizue? Se nuk i kështë vizue? Andaj, fukarallëkët e tona, varfurit e tona, ignorancët e tona, dështimet e tona, gjithë sen e jona shka është negative, kjo edhe pse është univerzike, Allah na sprovon me këta. A e largojna, a nuk dina me largue. A e largojna, a nuk dina me largue. Andesh kjo e meselet se ne kam përmend djetartë, se urdat kaderik nuk nënkuptojnë që të mohohen, derisa ka thonë Shejkhul Islam Ibn Tejmije, rahimehullah, ka thonë nëse na, në kish kallëzu Allahu se filani nuk ka me besu. Shiko? Me ajnen, konkret. Këtu ka thonë inë ledhine kefëru. Ata që kam besu, kjo është e pashuar nuk njën emrat të saktuar këto. Mirë, po sigur Allah të ka thonë, filani për filani nuk beson. Dhe ka prua argumente, Firaunin. Ka prua argumente, Firaunin. Në ilmin e Zotit s'ka besuaj. Me gjitha ta i ka thonë, Musës idhëbë ila Firaune. Shkoni ju të faraoni, le allehu, ndoshtaj, jetë edhe kërë, au jekhshe, përkujtojt, edhe, i ka frikë Zotit e Bareke vë Teala. Subhanallah, Allah i thotë, shkote Firauni, fol but, silu mirë, argumentoje dëshmin e fes, dhe ndoshta përkujtojt edhe këthejet, ndërsa në ilmin e Zotit ka qenë, aj me vdek qafir në deti. Qysh bashkohon këtë të dijat? Qysh bashkohon këtë të dijat? Qysh e bashkohon urdhën shëriatik idhëbë, shkoni ju, inni ma'kuma, unë jam me juve dyve, la të khafe, musu friksoni, shkoni të Firauni, banë të polemikat jemi Firaunin, a ka mujtë me Musa mi thonë, o Zot, ka zëmë, a beson kja zbeson? Ja, nuk lejo, ju nusin Allah e ka nëzirë në balen, në peshk, e ka hangër peshku dhe ka qëndru në ersira mbi ersira pse vallë se ka dalë prej davetit paleje. Kush tha me dalë? Pse dole? Pse ju largove fushës dhe mejdanit pa mor leje prej Zotit të bareke wa teala. Andaj kjo është një mesele e rëndësishme. Mesela tjetër është pse Allahu Gjellewala thot e ndërtehum emlem të ndirhum. I qërtove ata apo nuk i qërtove? Kjo hitab, ky drejtim me këtë për emër është për pejgamberin tonë sallallahu alajhi wasallam. Pra Allahu i thotë, ti o pejgamber, i qortova ata apo nuk i qortova? A hina na çeto? A hina në ajetin ai qortova nuk i qortova? A kena mundsi na mi qortue? A kena na mundsi mi alarmue? Po. Çka është kjo mesela? Dietar kan thënë. Khitabul Qur'an lir Rasul huwa khitabu li ummatihi. Ligjërimi i Kur'anit drejtuar pejgamberit është ligjërim për umetin e tina. Pra, çdo kund ku thuhet ja ayuhan nabi, anta, ti o pejgamber, o i dërguar, dhe pasaj vjen urdhra për ndales, hi umeti atë. Hin edhe umeti, këtë umeti. Pse vallë? E bjen Allahu xhelalu në këtë formë për të shrif, për me ngrit pozitën. Pra pse i thot ti po i qortove, a dhe na hina çati, këtë umeti e çati? Pse vallë, se ky ligjërim takon tyje. Ti je i parin këta që ka qërton. Dhe e dita, qështu si ti duhet me qërtuë. Qështu si ti duhet me qërtuë. Pra, si kur ti që ishë banda vetë, qështu të me banda vetë.
sikur ti që e ban thirën, që ashtu të të mba thirja. Andaj ti e prisi në këtë mesele, andaj ti po drejtojna, ama jo që i umeti nuk hi këtu. E kuptu? Shumë ajetë Allahu Gjellewala i ban obligim disa mesele në përmjet ti. Qështja e hijabit, qështja e mbulesës për grujën është ba për duke ju drejtu për nga mberit. Sësëllë. Mirë po, hinë edhe besimtartë. Hinë edhe besimtartë. Edhe shumë prej meselet zëtë Allahu Gjellewala i ka përmjen në Kur'an se aj i drejtojt Muhammedit alayhi salatu e selam dërsa e ka për qëllim edhe neve. Edhe neve. Argument tjetër, kam pru djetarë ligjerimi i Musës me Firaunin. Duke bisedu Musa me Firaunin, që i thot Firauni, Musës alayhi salatu wassalam? Me Musën ishte dhe Haruni, vllau i tij, dhe ata bashkë nda vetë. Mirë po cili është ma i madhë? Cili është ma i madhë? Musa. Ketë ligjerimi, ketë historia si vetë ka Musa. Andaj kanë thonë Salefi, gati Kurani është për Musën. Shkanë thonë për Harunin. Edhe pësa aja është me ta bashkë. Pse? Se përmendë të mëdojtë. Përmendë të mëdojtë. Andaj edhe këtë Kurani ka përmendë. Ti! Ti ta kemi zbritë. Unë zile i lejkë, ta kemi zbritë tyje. Liteku në minër mundirin, që të jesh prej qërtuzve, me gjithë se dhe na hina prej qërtuzve. Ekshëmera. I ka thonë Firauni, Musës alayhi salatu wassalam, qale, فَمَنْ رَبُّكُمَا يَا مُوسَى. Shikone, kjo Kur'ani nuk i len sendet e mdoja pa i përmend. Kjo është e madhe. Dhe shikone, të mdojt nuk kanë mundësi dikush me i humba ta, me i fika ta. Firauni i kishë për para Musën edhe Harunin. Ju thot, e kush është zoti i juve dyve o Musa? Kush është zoti juve dyve, o Musa? Pra, kush është zoti juve dyve, o Musa o Harun? Ama jo Harun, se ka përmend. Pse? Se Musa është kryesorin histori. Me Musën e ka pun. Me Musën kishte pun. A e dinte se Harunin e ka morë si ndihmës? Andaj edhe Kur'ani kështu i drejtohet. Ti, o Muhammed. Ti je. Dhe sa Allahu Gjellë ka thënë, La tu kellefu illa nefsek. Ka thënë, nasinat e ngarkue. Vetëm se ti je. Subhanallah. Wa harridil mu'minin, dhe ti mziti besimtarët. Pse vallë? Se kjo madhështi e Kur'anit nuk meriton me ju drejtu çdo kujna. E ka zgjedhë Muhammedin alayhi salatu wasalam me ju drejtu atina Kur'anit, sikur Firauni që i ka thënë, kush është zoti juve dyve o Musa? Ai me Musa, e di se Musa është më i madhi. Andaj kjo argumenton se Kur'ani Allahu xhallahu ala miret me autoritete të mëdhej. Miret me autoritete të mëdhej. Këtu ka ngelë edhe një mesele të cilën do ta diskutojna me lejnë Allahu xhallahu ala, se pse Allahu te bareke ve teala ka shprehur thot e andhartahum am lam tundhirhum la yu'minun. I qortove si qortove ata s'besojnë. Për shembull ai çka ka vdekur kufër. Me miliarda kanë vdekur. Allahu na rujt nga kufri dhe shirku. Pse kështu prerë, nuk besojnë ata? Pse? Para shtë djetarë dhejnë, kua jo, bërthama, pse valë nuk besojnë? Dhe pse Allahu, kër i trajton ata, për shembull, shikone, summun, bukmun, umjun, të verbër, të shurëdhër, me meca, la jaqilun, kaumun, la jaqilun, kaumun një gjhelun, kaumun la jetë dhe kërun, popull s'mediton, nuk mendon, nuk logjikon, s'ka arsye. Wa jadna aba'ana kadhalik. I kena gjithë babalarët e tonë qështu. Awa law kanu la yaqilun. Allah dhe adhe nëse babalarët s'kan pas mendje, po ato. Shona pas. Pse valë qështu? Temetta'u innakum qawmun mujrimun. Temetta'u innakum mujrimun. Allah dhe knaqë nëse ju jeni kriminal, zulumqar. Inhum illa kal an'am, ata janë si shtazët, belhum e dal, ma dhe janë më të devijuar. Kjo, me meditu kjo është përshkrim shumë i randë. Gjahil, smenon, s'percepton, s'ki arsije, ndjek verbër, si kafsha, shtazarak. Era ejtë në ledhi, i teha dhe ilaha hu hawa, epshin e vete adhuron, epshin e adhuron, subhanallah, epshin e ti, lakmin e ti, kjo është përshkrim shumë i randë. Pse valë
pse val, çka thonë dietart? Por shkak se ajo çka e refuzojnë është shumë e qartë. Haku, e vërteta Zoti Gjello, shumë është e qartë. Andë nuk i takon njëriut me mohu e kësi qështje. Me mohu Zotin, me mohu pengamërt, me mohu librat, nuk i takon. Po i mohoj, a i bjen në gjendjen, që ka thonë Allahu Gjellu Ala, es feles se filin, në shtresën më të ullur, ille ledhine e menu, përveç e të rëtësat, kam besuar. Pse val, kjo e mesejle madhe. Kjo është mesejle madhe. Pra, kjo lidhet me mesejlën e huludit, hyrjes në zjarë për gjithmonë. Pse val, Allahu eshte njëri unë zjarë për gjithmonë. Pse? Qëfar krimi dhëtë më konë aj, që ti me të lonë zjarë pa funë shmërisht, Zotin Arut. Pse? Nga se krimi i banë në dunja është shumë i madhë. Po sa është i madhë, asë i madhë se ka mëhunjët e vërtet absolute. Qjeli mbi kokë, drita mbi kokë, djeli për para, hana për para, nefsi me veti, sit me veti, vesht me veti, zemra me veti, shijet me veti, shqisat me veti, dorën, gjithë shka në që e ka përmenë Allah, vëfi enfusikum në vetë vetët e juve, kitë këto të mohohën dhe t'i banët, kufër Allahu Gjellu Ala, anda e meritan ki njeri, ki i trajtun kështu, me hinë në zjarë për gjithmonë, e meritan. Andaj, djetarët në këta jetë e kanë diskutu një mesele. Sa Allah ka që rep, thot, lajë u minun, zbesojnë ata, khatem Allah, Allah i ka volohë zemrat e tërë, Allah i narujt nga volohësja. Pra, këtë cila është meselja, të dush me kuptu një meselet madhe. Se aj i cili nuk e kupton islamin, shpesh herë neve mundohë dikush me kuptu imponu se ka dalbe se nuk janë të e kuptuve. Duhet edhe pak sharim. Për shembull, ende nuk i është sharuar metodën e duhur. Këto për detajet vlen. Detajet e shariatit nuk i di njerëzit. Mirë po, esencat e besimit s'janë mjegullume. Për ndryshe se kishti Allahu jo besimtarin në zjarë kur. Sa Allah është më i mëshirshmit, mëshirshmi. Nuk ishte Arhamur Rahimin. Me rahmetin e ti morë na frim, dhe zërë. Për rahmetin ti na frimoj na lirëshëm. E shijojna këtë dunja, me rahmetin e ti, me na ingushtu aj, na nuk mujna me jetu, dhe zërë. Pa e na e ka liru, ha? Që ka thonë Ibn Abasi, kër e kanë vetë, sa e ka Allah o mëshirën e madhe, ka thonë, undur i lesë me, shikoj e qijodin. Ha? Sa shëtë gjane ka ba, uj me bullëk, fri me bullëk, të mira me bullëk, rahmeti Allah, po pëse në zjarë për gjithmonë, se ka besu këtë qartën, a mundët këtë të të mira, ti kërkujtë mësë mi falenderua. Ti dikush 100 euro sot me t'i dhanë, ndihesh para ati si inferior dhe i ullur se t'ka ndihë mu, me t'i dhanë 20.000 euro, me t'i dhanë 100.000, me t'i dhanë 1 milion euro, a, njëzit se ishtë dhe i binë atyre, apo, se ishtë dhe i binë, pse, si i ka dhanë material, po këto të mirat tjera nuk kanë qmim vëzër. Ju edhin e hadithë se në ka transmitue Hakimin e Mustedrekin e tira, se njërin nga venu Israilt, ka adhuru Allahun 500 vite, 500 vite adhurim. Dhe kur ka dalë për Allahu Gjellu Ala, Allahu i thot ati, shtele këtë robë me mëshirën time në gjennet. A thot, jo, zot, du me adhurim. Ha, që shtu e ka njëri u krenarin e madhe? Jo, zot, du me adhurim. Ku e ki atë adhurim, o vlo? 500 vjetë. Ku e ki? Qka me bo me të adhurim? Qa me bo? Diri sa ka orë në transmitimin e Hakimit, se është mirë mbajt fizikisht me shega vetëm. Kur gjas ka në nërë qëtë qka? Shek adhurim. Mos folmina që i hajmë mish, e hajmë lëllë e të mirë e Zotin Arujt. Disa Umar al-Khattabi, kër i ka po këtë të mirë në tavolin, ka kajtë. Ka thonë, kush falenderon për këtove? Kër ka po ujin, a ki po uji në gotë, kër i dela i fladi, edhe djersit e të uji, kër e ka po Omeri, ka qajtë. Ka thonë, kush falenderon për këtëve? A e didi sa e malo kjo? Qish e falenderon Zotin për këta? Kjo shumë e madhe. A, ka thonë, shtene me rahmetin tem. Ka thonë, jo me adhurim. Ka thonë, tamam, me adhurim. Merje syrin, vendosën peshore. Edhe merë adhurimin. Syrin, një syr, ka peshue. Ka peshue. Me japa nëzirë qëtin sy, me japa nëzirë zemrën, me japa nëzirë vesht, gjuhën, djenjat, këtë këto, ku kish me taj? Atar tha, a do me hi me mëshirën? Tha, po, hin. Nuk mund është, vëllë. Nuk mund është. Këtë kjo rahmeti madhë, i këtyre nimeteve e kërkon, ja këtë dhi, do mos dëshmërisht, e lip adhurimi. Andaj djetartë janë pajtu me i gjma.
se feja pejgamberve është e qartë, është e dukshme. Adhurimi në përgjithësi që duhet me u bindë Zotit të barë kjo vëtala është i qartë. Andaj pejgamberët kur janë pyet, a ekziston Allahu, çfarë kanë thënë? Apo neve sot kur na pyesin, duhet me një filozofi atje. Derisa edhe Shejhu Islam Ibn Taymiyyah kur ka folur për ateizmin e kanë detyruar me fol me sende të termeve të tyre, të filozofave. Mirë po pejgamberët kur i kanë pyet, çka ka thënë? E fillahi shek, an Allahu ndishoni, u kriki masele. Ja palavra është. Në Allahun më dishu, këtë çije, këtë univers, këtë univers. Këtë galaktikat noja dhe ije e mëhoni kryusin e këtëra e vil, s'ka, nuk e kam bo mua bet këtë mesele, nuk e kam bo mua bet këtë mesele, ando kjo është mesele e qartë, ando ka thënë Allahu Gjellewala se nëse njeri ju i mëhon këtë sendre qka e meriton që mu vullos zemra, mu vullos dëgjimi, mu vullos edhe shikimi, mu vendos perde në shikimin e ti, e kitë kjo gjende qka e kërkon këtë këto nimetet të mohume, Zoti mohum, mos adhurim, walehum adhebun adhim. A njërës mendoj se leta keme, ka me kalu let, jo vla. Për këta, a do kjo dhe vlenë për neve, se Allah neve për nga drejtojt këto. Që që da përmenjme se e zjatëm ligjeratën, da përmenjme se ky ligjerim është për neve, se ato nuk e lezojnë ta. Që kjo fjali, anë për neve. Ata nuk e lexojnë, pos nëse ti ja komunikon. Ai nuk e merr Kur'anin me lexuar. Kjo për neve. Dhe Allahu ju thot atyre, walahum adhabun adhim, dhe nuk ju thot walakum dhe juve. Po thot për ata do të ketë dënim të dhëmshëm. Sifati më i rand i këtij dënimi, cili është ka përmendur Allahu gjithashtu surën Ibrahim. وَيَأْتِيهِمْ مَوْتُ مِنْ كُلِّ مَكَانٍ وَمَا هُوَ بِمَيِّتٍ. E ati banorit të zjarit i vjen vdekja nga të gjitha anët, ama i nuk vdes. Sa i ka me kërku, o Zot, marrë ma shpirtin, vesh qëtën për qëto, ku do me dalë? Sikur këtu që e ki mohu me repci, me inati, me rebelim dhe i Zotit, ana i thëtë Allahu Gjellora, dhuku, felen në zidekum illa adhebe. Kure kanë pyt Abdullah ibn Mes'udin, ka trasmetu Ebu Bekër ibn Ebi Dunja në libën e ti e nar, sifetu nar cilësia zjarit, e kanë vet Abdullah ibn Mes'udin, këtë fakihun e sahabeve, ka thonë cili është ajeti më i randë në Kur'an që s'ka më të randë se aj, ka thonë në surën e nebe, në surën e nebe fillimi i gjuzit amme. Qëra jeti? Dhe me këta e përmbyllim këtë ligjerat. Ka thënë Allahu Gjelle Gjelaluhu fedhuku ajeti i 30. Këtë ajet, nëse e mediton, e shef fikhun e Abdullah ibn Mes'udit, ku e ka dit cili ajet është më i randi. Ka mbyt, që ka më randë Kur'an? Ka thënë që kjo ajet? Shka më të randë se ki? Kërë Allahu ju thotë, fedhuku, shion e dënimin, felen në zidekum illa adhebe. Për dit këna mja ushtua. Për dit këna mja ushtu dënimin. A ka më randë se kjo? Dhe mon, esenë ca me shku të poshtë, apo? Allah o thotë, jo, si kur gjennet live që për dit ju shtohet të mirat, juve ju shtohet e keqja. O le kumulluajlu, juve ju takon mirimi. Në surë kjame, shkoni, Kur'ani, që që të cilëson akiretin, s'ka liber që e cilëson. Asë, ligjerimi, këtë ligjeruzve dështon para një fjalijet e Zotit. Fedhuku felen në zidekum illa adhebe. Shioni se për ditë këna me ushtuve. E ti para mendoje, ta është pafundësisht këta. Para mendoje, pafundësisht. Surën këja me shkatët Allah, e ula le kefe e ula, mjerë për tije, mjerë për tije. Allah i thotë qafirit, mjerë për tije shë e të shiu. Para më salam, mjerë për ti që e të shiu. Andaj, njëri ju dhëtë me pas kujdes për i kufrit, andaj kjo ligjerim në drejtojt neve. Kujdes, kujdes, ju shakini besu, se parat këtë gjendje, o le kumullu a ilu. Ju takon,
mirim. Elusmi Allahun Gjellewale që Allahut në rujen nga kufri, nga mosbesimin, nga nifakun, nga shirku, nga të gjitha sende që a idrojnë Zotin ton të barë kjo vëtë ala. Elusmi Allahun Gjellewale që Allahut të barë kjo vëtë ala të në i hapë dritarë të kuptimit të Kur'anit. Elusmi Zotin të barë kjo vëtë ala që Allahut Gjellewale të në ndryqan mendjen ton me Kur'an, shpirtin me Kur'an, fizikën me Kur'an. Në elusmi Zotin Gjellewale që Allahut të barë kjo vëtë ala të në mundëson me e praktiku, me manifestu në veprat tona, në gjuhet tona, në gjindyrët e tona, ata që e kena mësu me Kur'ani, Zotë i Gjellewala, e lusim Allahun të barë kjo vëtala, që Allahu Gjellewat në ashton motivin, energjin për të kuptu fjallën e Zotit, për të nadhan vullnat më shumë, për të studiu e këtë liber madhështor, e kulu qavli hadha, vë astaghfirullahi li, vë lakum fë astaghfiruhu, innehu hu al-gafur rahim, vë alhamdulillahi rabbil alamin.